Një qeshme vendoset sot para qeverisë, çka sipas jush simbolizon ajo qeshme? Po, ju e keni po që si pjesë e traditës tonë, ma shumë besoj fetare që njerëzit ndërtojnë qeshme për hir të dikuj. Edhe ne sot dhe dërtu e quam atë qeshme në oborën e qeverisë, në emrin e këtë këtë në kompanive që Ministria Zotit Aliu, Ministrit Aliu, ju ka falur, po duket që ju ka falur miliona euro borxhe të përdorimit të ujit të Kosovës. Dhe në shenjë simbolike e bëm këtë, sepse pretendimet që kanë dalë nga gazetarët e ndryshëm të dëshmuara me dokumente zyrtare, qeveria ka gjetur të përgjigjet me heshtje dhe kurse si me transparencë. E unë mendoj që këtu qëndron edhe hilja. Por, ju besoni pra që ka diçka të vërtetë në këto raportime? Raportimet që kanë dalur janë dëshmi të vulurosura me nënshkrime, me të gjitha të dhënat e një dokumenti zyrtar. Pra, aty nuk ka kërkush, nuk ka pretendu që ato dokumente janë të falsifikume ose janë të rreme. Përderisa janë dokumente zyrtare, unë kam, shumë e thonë, afinitetin të besoj, edhe unë tashmë me pres reagimin e qeverisë. Nëse pretendimi është kaq i madh, reagimi i çdo është me qenë edhe më i madh, në kundërshtim të këtyre pretendimeve, por ne po shohim heshtje dhe me sa e dëgjova deklaratën e zotit Aliu, deklaratën e tij personale, ajo më shumë hallin e kishte të shpëtoj vetë nga çështja, se sa që të kundërshtoj pretendimet e gazetarit Leri Mehmetaj. Ne jemi të shqetësuar për nivelin e korrupsionit në këtë qeveri dhe jemi të shqetësuar me amnestin që ka ky korrupsion ka shi qytetarëve. Kjo qeveri ka ardhë në pushtet me kauzën antikorrupsion, që ka qenë kauzë gënjeshtër, dhe tani më këto skandale, këto pretendime për hajni dhe favore, po bëhen të përditshme dhe po thuaj se po bëhen normale. Nuk guxojmë që kjo shoqëni që i kanë dëshku dikon për korrupsion ta tolerojë një kryeminist tjetër. Kur po thonë që presin reagimin e qeverisë, çfarë nënkupton sipas jush ky reagim e qeverisë? Ndonjë dorëheqje, ndonjë shkarkim apo çfarë? Sepse nuk është hera e parë alesh që mund t'i adresohen kërkesat e tilla ekzekutivit. Nëse ju kujtohet, si te rasti Martin Berishaj, si te rasti Krasniqi, Nagib Krasniqi i Kekut, qeveria është dhënë në bllok në mbrojtje të këtyre eksponentëve të saj. Njëri ambasador, tjetri kryeshef i Kekut. Në këtë rast qeveria nuk po e shohim as ta mbrojë ministrin Aliu. Unë nuk po pres vetëm dërheqje dhe shkarkime, sepse ato duhet bëhen pasi që kemë vërtetuar pretendimet. Unë po pres që qeveria të na përgjigjet në ai pretendimeve që tashmë nuk janë thjesht të Leri Mehmetaj, po janë të një pjesë të madhe që është një që duan dinë çka ka ndodhur me këto faljen e borxheve. Unë po besoj që ata po duan ta tejkalojnë heshtur asaj këtë pjesë në mënyrë që të mos bëhet aq e madhe dhe të kalojnë paq, siç thotë populli. Ne për këtë punë kemi ngritur edhe kallëzim penal prokurorinë speciale të Kosovës në mënyrë që të mos ta tejkalojnë një falje kaq të madhe të parave të Kosovës në mënyrë kaq të heshtur pa u marrë edhe organet specifike në këtë çështje. Normalisht kjo çështje kishte qenë edhe në qeveri në vitin 2019. Nëse nuk ka bon qeveria Haradinaj, që pikrisht kishte qenë çështja faljes së borxheve, dhe pikrisht vetëvendosja në atë kohë ishte tepër kritike për mënyrën se si ishin falur borxhet. Por pse realisht ky aksion nuk u bë te ministria apo te qeveria? A dëshironi se ta takoni edhe kryeministrin Kurti? Që po duhet ka një etje të militantëve kryesisht në mbështetësve të qeverisë që ta distancojnë Kurtin nga ministrat. Qysh është e mundur që qenë ka një kryeministër kaq i korruptuar, i pa korruptuar, kaq i varfër në deklarim pasurisë, dhe krejt ministrat me i pas me miliona kursime, pasurije kursime, me banesa të reja, me banim në varg, në marigona hill dhe me skandali korruptive. Kjo në vetë vete është korupcion, sepse përderi sa tim banë ministrat, cilët e tim për sigurit të plot që janë të korruptuar dhe përfitojnë një ashtletëshëm, edhe ti që i mban ata në detyrë, duke ditur këtë pjesë, edhe ti je i korruptuar sepse këti po i duan këso ministrash. Sepse ministrat e shantazhueshëm kollaj janë edhe ministrat që të dëgjojnë më kollaj për çfarë do që ty të nevojitet në diskursin tënd politik. Dhe këtu Kurti sigurisht është bashkëfajtor dhe nuk po duan ta lejojmë këtë tentativën që vjen vetë nga vetvendosja që ta distancoj kryeministrin prej vartësve të tij, sepse ata janë kabinet qeveritar, ata emërohen nga Kurti, përzgjidhen nga Kurti dhe nuk mund të qëndrojnë asnjë ditë aty pa mbështetjen e Kurtit.
E përmendet pra më shumë disa prej rasteve si pas jush pra që dyshohen t'jen me afera korruptive. Pak a shumë nivelin e korrupcionit shpërfaqet edhe tek raporti i Departamentit Amerikan Shtetit ose i Freedom House. Si po t'jo, me qka nga vetëvendosja që me gjitha të e lezojnë dryshe atë që është në këto raporte? Po që zakonisht të raporte gjithmonë janë lezojnë dryshe në varsesht nga cili kënd e kishe ku. Po mu më dokë interesante arsyetimi vetëvendosjes. E kishim publiku raportet e viteve 2012 deri në 2018, kun se cilin evidentoj korupcioni, edhe qka do është një me thonë vetëvendosja me këtë, tha që apishet që edhe ju keni qenë një si kur na. Një dalim ka në mes të raporteve, ndonë se s'ka dalime të shkallës, pra të kapërcime, ka një dalim të vogël që nëse përpara ka qenë korupcioni endemik dhe i shtrirë kryesisht, përgjithsisht në për çdo pore të administratës publike, ku do më dhe njën korruptu edhe ata në shalter, aty le të themi, në raportin e fundit flitet për korupcion serios qeveritar. Pra është mbi emri cilë një kanë lonë ata korupcionit. Pra kjo është dalimi i qeverive të kaluara me vetëvendosjen, tash pra korupcioni po thënë që ndodhë vetëm në nivel të lartë? Jo, kjo është dalimi në raport të Departamentit Shtetit, dhe unë nuk kam dyshim që edhe është i vërtet, sepse vetëvendosja nuk po e ka halë hajnin vetë vete. Gjithë ditën arrestan hajna të vegjel, hajna të nivelit të ullët, të ndonjë mito dhenje të vogël, mirë po kur vje punat e hajna të mdhejt, të kësë përdërimit të mdhejt, ju e keni pa bën edhe avokat, edhe prokuror, edhe gjyqtar, edhe krejt i shpallin pa fajshëm. Kalli i vetëvendosjes është që nuk ka qenë kur hajnia në vetë vete, ka qenë që shpo mui këta me vjedhë, në kuptimin me vjedhë me kontrolu vetë bugjetin e shtetit dhe me pas profitime për ti. A të thotë kjo që PSD-n do të shojmë në vazhdim me aksionet e tjera që kanë të kësojnë atyre, sepse pak realisht e kemi parë më shumë tek të themi temat që lidhen me verijun, me dialogun. Realisht PSD e gjithmonë ka thonë që korupcioni nuk ka qenë dhe asë nuk është problemi kryesor i Kosovës. Ju e keni parë, në Shqipëri është krejt kabineti qeveritari i korruptuar, tashmë dhe i ndjekur penalisht. Mirë po, paga mesatare atje është rritë, paga mesatare kuj kvaliteti jetës është rritë. Në Kosovë kjo qeveri ka ardhë duke dhenë që ka zero korupcion, por kjo zero korupcion më shumë potel që tjetë zero mirëqenjë, zero shëndetësi, zero arsim, zero infrastruktur, zero investimet huaje. Pra, korupcionin vetë vete nuk ka qenë kur problemi i Kosovës, a i vetëmi, edhe sigurisht që ka bo dëmë, por nuk ka qenë pas për afërsisht dëmi cilin e ka proklamu vetë vendosja si kauzë. Pra ndaj ne mendojmë që dialogu me Serbinë është ajo që i komena e përcaktu neve jetën në këtë shtetë, në këtë republikë për 5-100 vitet e arshme e kurse si këto aferat korruptive. Edhe këto e në të rëndësishme që mi jam të regu ftyrën e tyre të vërtet, mi e për vetë vendosje ne e masim me kompromise që i kome i bo dhe i ka bo në dialogu me Serbinë. To tjera të janë pastaj im të sira, sepse tashme nuk ka kërkush dilemë që këta nuk korruptuar. Dhe me që përmende, dialogu nuk kam si mos t'ju pësë, normalisht në Bruxell, po vazhdojnë sot një takim dërmjet të kryu negociatorve Bislime Petković, për që është një dinarit, por në këtë ko, po diskutuat shumë nëse Kosova do të kushtëzot për antarësim në Këshillin e Evropës me dërgimin e draft statutit të asociacionit në gjykatë kushtetuse. Qëfar sinjale shë PSD-ja saj për këtë këti procesi? Une në kam reagu edhe kërë kemi kalu fazën e dy të Këshillit e Evropës, atë të asamblesë sësaj, kur u qelen shampanjat, si në kohën e liberalizimit vizave, e vizat nuk vishim, edhe këtu besoj që ne bëm hop, ende pa e ka përcu gardhin. Edhe kjo është problemi jonë që kur ti pëdën me bo shumë festat të vogla në këti paraqesi suksese, e të mos në lejoj njëve të shojnë pikturën e përgjithshme që është në fund kompromisi i madhë. Unë për vetë dhe PSD-ja nuk kemi pasur asë një dilemë që asociacioni ka me qenë kusht. A i ka figuru si kusht qysht e raporti i Dora Bakojanis. Qysht në fillet e ti ka qenë si kusht, si para kusht për antarësim Këshillit të Evropës, dhe ata ndërkomtarët dhe ndërmjetësit e pritën kurtin apo bëndë një levizje, dhe kure ponë që kurti po dëmë t'i mashtrej. Ju thotë, ma lehni pas antarësimit Këshillit të Evropës, kësaj rodhe nuk i besua në, sepse mjafti ka mashtru. Ata nuk janë qytetarë të Kosovës që t'i besojnë verbrisht. Asë nuk i qeverisën nga kurti, asë nuk kanë komplekse, asë marrë dhe një interesi me të. Ata kanë pas përvojën e keqet e tyre, që kemi edhe ne.
për si mashtrues që është ka shi fjalëve që i premton dhe sigurisht që ata janë detyruar pastaj t'ia vënë kusht. Dhe ky kusht nuk po është për Kurtin. Fatkeqësia jonë është që kusht po i vëhet Kosovës dhe si till Kurti do ta bëj këtë çështje, do ta pranoj dhe do ta çoj në gjykatë kushtetuese dhe tani kemi filluar në fazën e dytë. Po mbase mund të jetë para gjykim, mbase edhe nuk e dërgon gjykatë kushtetuese. Unë jam i bindur që e dërgon. Ky debat na ka përcjell tash 3 vite dhe besoj që PSD-ja ka qenë konsistente që nga dita e parë, duke treguar që kur i futesh dialogut Brukselit, fundin e kozës në Zajetnis dhe asociacion, nuk ka pas fund tjetër. Nuk mundesh me unis me një destinacion që e kitë para caktum që ku kime më rrit dhe me prit që më rrit dikun tjetër, sepse binarët nuk në ndryshojnë gjatë rrugës, janë i njëti destinacion. Që që ne kemi qenë konsistent dhe tani më jemi të ai numrimi mbrapsh, tik-tak i orës, që do të nga tregoj sakt momentin se kur ti do të tregojnë kushtetuse. Unë tashmë jam në pritje dhe jam në ethe për me i po arsyetimet që do të gjej, sepse unë besoj që kanë me qenë fantastike, çfarë lloj arsyetimi është ka me gjetë për këtë çështje. Mirë, mbetet shihet se si do të rrjedh për institutin. Faleminderit shumë zotin Ushi për kohën e përgatitur.